Këshilli Kombëtar i Tranzicionit në Libi njoftoi se ka gjetur armë kimike në një vend që mbahet ende sekret. 80 bunkerë të zbuluar 100 kilometra në jug të Sirtes. Ekspertët dyshojnë se armët janë gjetur pikërisht aty, njofton gazeta Daily Mail. Si pas një zëdënë si të këshillit, armët kimike vinë nga epoka e Gaddafi, i cili në fakt e ka mohuar eksistencen e tyre. Që në djetor të vitit 2003, Gaddafi kishte dekleruar se i kishte shkatruar të gjitha armët kimike. Në vitin 2004, Gaddafi ka zhvilluar një takim me Kryeministrin Britanik të asaj kohë Tony Blair, gjë që është konfirmuar edhe nga zëdhënësi i tij. Në fakt Blairin dhe Gaddafin i lidhnin edhe marrëdhënia biznesi të vërtetuara me dokumente. Një zëdhënës i Tony Blairit, i cili aktualisht është përfaqësues i Kuartetit për Paqen në lindjen e mesme, e ka mbrojtur vizitën e ish kryeministrit në atë kohë në Libi. Sipas tij Blairu përpoq të mbushte mendjen Gaddafit që të shkatronte armët kimike, duke vërtetuar kështu ekzistencën e tyre. Organizata për ndalimin e armëve kimike që bashkëpunon me OKB-n duhet të kishte kontrolluar së fundmi për eksistencen e tyre, por një gjë e tjil nuk u bëhe mundur pasi në Libish për theu lufta.